Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Krip dhe vaj u liri, ja si ta përdorni për të trajtuar problemet me kockat. Dhimjet e kockave po kthejnë në një problem shëndetsor shumë të përapur kudo, madje edhe në vendin ton. Kjo ndodh edhe sepse njerëzit nuk kanë shumë ko për aktivitet fizikë, nërko që jetë gjatësia është të rritur në djeshë. Kjo në nënkupton se njerëzit për jetojnë më gjatë dhe rjedhimisht i përdorin muskuj dhe kockat më shumë në kohë. Në përgjisi njerëzit kërkojnë në ndihmën e medikamenteve që të suese. Shpesh këto i lache kur pjen me të pri janë të dëmshme për stomakun dhe për mëlqi. Natyra nga anë atitër në ka dhe shumë burime të rëndësishme dhimbjeve që nuk dëmtojnë organet të tjera. Në këtë video si pas web do të mësoni një trajtim të fuqishëm kundër dhimbjeve të kyqeve që bazohet në përdorimin e kripës dhe vajit, që mund t'i ofroj një lehtësim të menjërshëm dhe efektiv dherës a të mërë një trajtimin efikas nga mjeku juaj. Cilat janë vlerat e vajit ullirit? Vaj ullirit është i pasur me element polifenol që shërbenu si antioksidan. Në momentin që kylën gjarë të bje në kontakt me organizmin, nga ta leshon plakën e qelizave. Kjo do të thotë që dhimbje si duhet më shumë o kohë për të shfaqur. Vaj u lirit përmanë substanca që janë shumë të dobishme edhe të vleshme dhe parandalojnë aktivizimin e inflamacionit. Vaj u lirit qërkullon dhe regullisht në gjakun të dhe rjedhimisht e mbanë organin e shëndetëshë. Për cilat janë në vlerat e kripës e detit, Trajtimi në vaj dhe krip kërkon krip deti, sepse ofron përfitime shumë më të mira të organizmi. Kripa e detit përmban magnez dhe forcon indet. Mineralet dhe tjera të kripës janë shumë më të mira në sistemin imunitar dhe përshërimin e kockave dhe të moskujve. Si kur të mos mjafton të kjo, kripa e detit përmison qarkullimin e gjakut, eliminon sësit e tepër të të sodiumi në gjak duke ullur tensionin e ti. Receta në fjalë për lehtësimin e dhimbjeve të kockave kërkon këta përbërës një got me uj, 20 lukë gjedhe vaj u liri, dhjet lukë me krip deti. Por cilë është të përdorimi kësaj recete kundër dhimbive të kockave? Shtoni vajin e u lirit me krip në uj dhe e përzdjeni së bashku. Masën e përfituar e përdorin për të masajuar zonën e prekur nga dhimbjet për edhe 3 minuta të plota. Masajë i filestar duhet të zgjas 3 minuta dhe më pas dutari i në masajë në zonën e prekur që shkon deri në 10 dheri në 20 minuta. Kjo recet duhet të aplikohet në lëkur për 10 dit, dit me radhë, Rezultate do t'jen të shpejta dhe afat gjate. Do të shikoni se si mund të lëvizni me lehtë nga dhimbje që do të zbut të ndjeshëm. Në përmjet këti masajimi, gjelizat tuaj ja do të rigja dhe rohen, qarkullimi gjaku do t'jet me i mirë në sistemin tuaj imunitartë, i cili do t'jet me i fortë. Në disa raste, mund të vëreni edhe lehtësime, por mund të vëreni e që lëkura dhe mund të skuqet kundër skuqës mund të përdorë një një peshqir me ujtë ngrohtë dhe më pas pak pudër. Këshillohet e ta provoni këtë recetë, por nësë nuk keni edhe dhimbje të forta, kjo zgjidhje është mjaft efektive duke i qetsuar ato përfundimisht. Dhimbje të kyqeve, njëjeve dhe kockave ka një ndikim të for në lëviz e një Këto dhimbje shkaktuen si pasoje shumë problemeve të lëndimeve fizike, pasi mund të nëzisin edhe së mundje të tjera si osteoartriti, reumatizma e tjera. Por si mund të minimizoni dhimbje të kockave si pas ekspertve të brajtësaj? Aktiviteti fizik Aktiviteti fizik mundëson lovizin e kyqeve, njëjeve dhe kockave. Në përmjet ti, muskuit dhe kockat bëhen akoma dhe më të forta, gjithashtu dhe më efektive. Gjithashtu, muskujt dhe kockat bëhen edhe më pak të ndikuara nga inflamacioni, për më tepër aktiviteti fizik, ndihmon në elasticitetin e kyqeve njëjeve dhe largon edhe dhimbje. Ekspertët rekomandojnë që të konsumoni më shumë ushqime të pasura me acide u ndyrore omega 3, këtu përfshien faracia, arra, vajulliri, fruta dhe perimet të cilandër të tjera janë të pasur me antioksidant. Këto ushqime ju ndihmojnë, jo vedëm që të humbisni në pesh, por edhe të zbusni dhimbje të uajat të forta. Vaj u lirit është një titer produkt efektiv që mund të jetë shumë i mirë në lehtësimin e kësaj problematike. Vaj në u lirit mund të apërdojni për të masajshuar kyqet në jetë të pak të ndyherë në dit. Ekspertët gjithashtu rekomandojnë në konsumin në një lukë e gjusë vaj u lirit në dit, njësasi që ka të njëjt indikim në lehtësimin e kësaj problematike. Suplementet Përveç ushqyerje së duhur, ekspertët rekomandojnë në konsumin e suplementeve të ndryshme që mbështesin kockat në jetë kyqet dhe muskuit. Në suplementet më të mira, ekspertët veqojnë vitaminën D, kalqimin dhe magnezin. Të suplemente mineralisht dhe vitaminash janë të rëndësishme sepse ushqejnë dhe fuqizojnë në kockat dhe kyqet. Për kockave, këtë suplemente janë të rëndësishme dhe për organet të tira si që janë truri, zemrës, tomaku dhe mëlqia ekspertët në nënvizojnë në rëndësin e konsultave mjekësore për para shrytëzimit të shdo recete naturale ose të suplementit. Mjeku duhet jetë regullisht i formuar për shdo ndryshim në nivelin e dhimbjes dhe ndikimin e saj në lëvishmërin e organeve. Gjithashtu, dhimbjet e dhimbje kyqeve nyjeve dhe kockave ka një ndikim të fort në lëvishmërin e njeriu. Këto dhimbje shkaktojnë si pasoj e shumë problemeve dhe lëndimeve fizike që mund të nëzisim dhe së mundit dhe tjera si osteoartriti, reumatizma e dhe tjera. Por si të minimizoni i dhimbje dhe kockave dhe të kyqeve? Aktiviteti fizik është gjëja e parë që duhet të bëni për të mbajtur të shëndechem kockat tuaja. Aktiviteti fizik mundëson lëvizin e kockave njëjeve dhe të gjithë trupit në përgjithsi. Në përmjeti, muskujt kockat bëhen më pak të ndikuar nga inflamacioni për më tepër, dihmon elasticitetin e kyqeve njëjeve dhe largone dhe dhimbjet. Ushqyërja e duhur është të në menagjimin e kësaj problematike. Ekspertët rekomandojnë të konsumoni më shumë ushqime të pasur ma qide e ndyrore omega 3. Të përshien farat qia ara, vaj u liri, fruta dhe perimet, për të cila ndër të tjera janë të pasur ma antioksidant. Të ushqime ju ndihmojnë që të keni edhe një humbje të peshës, por edhe të zbusni dhimbje të në mënyrë të menjërshme. Suplementet. Përveç ushqyerjes së duhur, ekspertët këshillojnë në suplemente të cilat duhet të merrni gjithmonë në mbikëqyrjen e një eksperti në mënyrë që të mos i teproni me përdorimin e tyre. Nëse vuani nga dhimbjet e kockave, këto janë ushqimet që nuk duhet t'i konsumoni. Si pas webmet, këto ushqime nuk duhet i konsumoni dhe pavarësisht moshës që ju keni, sepse ju shtojnë dhimbje të romadizmale por ajo që në shkakton dhimje të kockave nuk është vetëm reumatizmo, por edhe së mundje që kanë të bëjnë me inflamacionet dhe tjera të gjymtyrve. Veza Edhepse vezet janë një burimi pasht i përstachmi vitaminave dhe proteinave, është të këshjelueshme që persona që kanë probleme me kockat të reduktojnë konsumin e vezve. Duke që nëse vezet janë me origin shtatëzora, ato përmbajnë acide që ullim brojtë në organizmit dhe në rast të tila më vuani më shumë nga artriti pijet e sheqerosura. Në qoftë se anë e një vazhdimisht për dhimbjet të kockave, duhet të shmang një sa më shumë pijet e mësi për me dhe ato të gazuara. Të pijet ka një përmbajtje të lartë të sheqerit të dëmshëm dhe acidi fosforik, që përkecoj dhimbjet më shumë dhe gjithashtu gjëndjen të uaj shëndetsore. i kuq, didologët dhe ekspertët e shëndetit shpesh, gjithmonë spikatin përsa i përket djetave të tyre ushqyese, në këtë rast edhe reduktimin e mishit dhe kujq. Edhe pse mishit përmban shumë e kur dhe ndihmon në prodhimin e hemoglobinës, në qoftë të ju abuzoni me konsumin e ti, mund të rrisni një rezikun për të patur artrit reumatoid dhe patologi të tjera, që si edhi dhimbje të kyqeve dhe në vënd të mishit dhe kujq hani mishpule, peshk ose mishgjelit të deti. Patatet Patatet përmbaj njësasit e lartë të potasit i nevojshëm për organizmi pavarësisht kësaj, persona që vuajnë nga artriti ose dhimjet traumatizmale, duhet të shmangin konsumin e patateve pasi përmbaj një dhojt toksine të quajtur solanin, që i përshkaldhzo në dhimbjet. Frutat e thata Frutat e thata janë një burimi mirë i acideve i ndyrore omega 3, por në mesin e tyre frutave mundohunit evitonit sa më shumë konsumin e stikave të pishës, arave dhe arave të Brazilit pasi për kecojnë në gjëndjen të uajshën dhe core vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, Të mosës vëndësoj në këshila nga mjeku i huaj ose ofruesi i kujdesit të uaj shëndecor. E nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve ose efektet e tyra negative në shëndetin të uaj. Pasit të adigjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informuhen dhe miqë të tu.